Sali Berisha shpallet i akuzuar për korrupsion pasiv në privatizimin e kompleksit Partizani. Ish kryeministri akuzon Spakun për akmarrje politike. Ministri i Jashtëm i Hungarisë viziton Tiranën dhe kërkon integrim të përshpejtuar. Shqipëria e meriton plotësisht të nisë procesin e antarësimit. Edhe e treta arrestuar për vrasjen tronditëse të dy vëllezërve në Roskovec, bie në pranga dy djemtë të autorit dhe një i afërm që i ndihmoi. Ora 19, më mbrëmë nga Vision Plus, ky është edicioni kryesor i lajmeve. Ish kryeministri Sali Berisha është shpallur sot zyrtarisht i akuzuar nga prokuroria e posaçme. Akuza e tij ndaj tij është për korrupsion pasiv në privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Pas njohjes me akuzën, Berisha deklaroi para militantëve të mbledhur përpara godinës së strukturës së posaçme antikorrupsion se ndaj tij nuk ka asnjë provë, por vetëm një dosje me 500 faqe sipas tij mashtrime. Lideri i opozitës, ish kryeministri Sali Berisha, nga sot akuzohet zyrtarisht për korrupsion pasiv. Në mesditë, kryetari i PD-s Berisha doli nga shtëpia e tij për herë të parë pas 8 muajsh, për të shkuar në Spakë për të njohur me akuzat që prokuroria e posaçme ka ngritur ndaj tij. Para godinës së Spakut, kryetari i PD-s Berisha u prit nga mbështesi dhe figura drejtuese të partisë, të cilët ishin mbledhur në mbështetje të liderit të tyre e në shenjë proteste kundër Spakut. Doktor! Sali Berisha qëndroi 20 minuta përballë prokurorëve të posaçëm, të cilët i komunikuan akuzën për korrupsion pasiv në lidhje me privatizimin e kompleksit Partizani. Ne ka korruptuar dhëndrim. Është vazhdimi një hakmarrje politike, zbatimi një urdhri mafios politik, dhe për mua kjo s'ndryshon asgjë. Ajo që është themelore, se s'ekziston asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dokument që të dëshmoj, se në të gjithë këtë proces ka ndodhur shkelja më e vogël e ligjit. Kryetari i Partisë Demokratike ironizoi Spakun, i cili sipas tij merret me opozitën dhe jo me qeverinë, duke listuar ato akuza që opozita i ka artikuluar shpesh ndaj figurave kryesore të mazhorancës socialiste. Në pjesën muzeale të Skapit gjendej ora 400.600 euro e qëndisur me diamante, dhurata e Edi Rams, gjendej Taulan Balla, i cili po mirë të shpërblim në Suel Qelç, për lirim në vrasve të Luzim Kunz. Lideri i opozitës Berisha shfryzoi lirinë e përkohshme për t'ju drejtuar të gjithë demokratëve. Ja pra, të gjitha këto janë një motivi yni për të shumëfishu forcen me përzit ton morale, për t'i dhane dirams atë që meriton. Në tetorin e vitit kaluar, prokuroria e posaçme mori në hetim ish kryeministin Sali Berisha për korrupsion pasiv. Sipas Spakut, kur ishte kryeministër, Berisha ka ndikuar që dhëndri i tij ia marrë bërmaltezi të privatizojë ish kompleksin Partizani, i cili ishte ndërtuar mbi pronën e familjes së tij. Për dosjen me emrin Partizani është shpallur akuza edhe ndaj dhëndrit të ish kryeministrit Berisha, ia marrë bërmaltezi. Ndaj tij rëdon korrupsionin pasiv dhe akuza tjetër, pastrimi i parave. Akuza për të cilat rrezikon deri në 15 vite burg nëse shpallet fajtor. Ndryshe nga ish kryeministri i vendit, pozita ligjore e dhëndrit të tij ia marrë bërmaltezi është më rëndë. Spakë mori atë të pandehur për dy akuza, atë të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor dhe pastrim parash. Menjëherë pasi u njoh me akt akuzat, Maltezi thotë: "Kanë dhënë një akt akuzë e cila përmban gënjeshtra të trasha, do të thonë kur gënjein kaq shumë këto prokuror, janë afërmend shërbyes të qeverisë, nuk janë për gjë tjetër. Për fat keq, kanë gënjur dhe janë për të keqardhur kur pushteti i përçmon dhe i bën të gënjejnë aq trash, sa që të mos vendosin as planin e urbaplanit të 2008-s, që ka miratuar Edi Rama." Akuza e korrupsionit pasiv parashikon një dënim me 4 deri në 12 vjet heqje lirie, ndërsa ajo e pastrimit të parave nga 7 deri në 15 vjet.
Ndërkohë, avokatët e tij brenda 10 ditësh pritet të pajisin SPAK me kundërargumentet për provat e deritanishme e menjëherë prokuroria e posaçme do t'i dorëzojë dosjen gjykatës së posaçme. Dy prokurorët që e kanë vënë nën hetim, Jamarbër Maltezin e akuzojnë se ka përfituar nga pozita e vjehrit të tij për të ndërtuar 17 kullabanimi mbi trojet e dikurshme të kompleksit sportiv Partizani. Në një seancë maraton për çështjen Gërdeci, ekspertët treguan pasojat e shpërthimit tragjik. Gjykata e hodhi poshtë kërkesën e mbrojtjes për një akt ekspertimi të ri, çka solli reagimin e ish-ministrit Fatmir Mediu, që e quajti procesin antikushtetues. Tre ekspertët që kanë kryer ekspertimin e dëmit financiar pas shpërthimit të Gërdecit dhanë shpjegime për ballë togave të zeza. Ata i dhanë përgjigje rreth 100 pyetjeve të prokurorisë së avokatëve të ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Pas seancës gjashtorarshe, ish-ministri i mbrojtjes e konsideroi gjithë procesin mirëfilli antikushtetues. Në qoftë se nuk respektohet kushtetuta e vendit, në qoftë se nuk respektohet ligji, fillon një proces kur është i parashkruar. Në qoftë se gjyqtarët marrin atributet licitatorit të shkruajnë ligjet në vend që të zbatojnë dhe të respektojnë ligjet, në qoftë se bien don çështje të tilla gjyqësore, vetëm për të krijuar një ide se çfarë ka ndodhur kur ministri ka zbatuar në mënyrë të qartë detyrën e tij, besoj që padyshim është politike. Motivet për sa e ndodh e për çfarë ndodh, besoj që i din ata që e kanë ndërtuar këtë çështje. Unë dua ta them qartë që ky është një proces i cili nuk ka bazë kushtetuese dhe juridike, dhe për sa kohë nuk ka bazë kushtetuese juridike, unë nuk di ti vë emër tjetër. Me gjithë seancën maraton, ekspertëve do të duhet t'u japin përgjigje edhe 70 pyetjeve të tjera, pasi seanca u shtypur në datën 18 shtator. Edhe pse kërkesat e mbrojtjes për një akt ekspertizë të re të dëmit ekonomik kanë qenë të shpeshta, gjykata e posaçme i ka rrëzuar. Mbrojtja kërkoi edhe sot që akt ekspertiza të mos jetë ajo e 2008-s, por kërkesa u hodh poshtë. Ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu akuzohet për shpërdorim të dyfish të detyrës sipas kodit penal dhe atij ushtarak. Do të rikthehemi lajmit kryesor, shpalljes zyrtare të akuzës për ish-kryeministrin Sali Berisha. Do të bisedojmë me zotin Fatbard Kadilli, politikan i spektrit rrëdhjath, ish antari kryesisë së dikurshme të Partisë Demokratike. Mi mbroma, zoti Kadilli, për Berishën kanë kaluar tashmë disa vite hetime, ka qenë i mbyllur për 9 muaj në banesë i siguruar me urdhër të prokurorisë dhe nga sot është pra zyrtarisht i akuzuar për korrupsion pasiv. Çfarë sipas mendimit tuaj shënon ky zhvillim në aspektin politik? Natyrisht ndryshimi i statusit nga personi tim në personi akuzuar i këndeur është ndryshim cilësor, por shumë pak njerëz kanë sot vëmendjen tek ndryshimi cilësor, sepse zoti Berisha vazhdon të bëjë atë që është situash një për një konkurrencë midis pjesës juridike dhe pjesës politike. Pjesa politike që ndodh jashtë sallës gjykatës, para prokurorisë apo para gjykatave, apo nëpër parlament, në foltore, kudo qofshin, nuk i shërben sistemit zgjidhjes së pyetjes së suaj, pra drejtësisë, ndërsa vetë drejtësia me atë çfarë ka ndryshimin e saj cilësor, sigurisht do ta rëndoj pozitën e zotit Berisha dhe mbi të gjitha pozitën e fushatës së atyre të përzgjedhurve të zotit Berisha që do të shkojnë në bazë për të folur. Në qoftë se ne pam para pak ditësh dy kampe të shpallën listat e drejtuesve të qarqeve, u vure tukshëm që Rama largon ose mban larg ata që janë ekspozuar keq për ballë drejtësisë, ndërsa Berisha është vetë barë në kurisë të kandidatëve apo drejtuesve të vetë politikë në për fushata. Pra në fushatë kjo do ketë në efekt pa tjetër negativ. Ajo që ranë në sy sot, po bëjnë pjotë tjetër, Bardi, ajo që ranë në sy sot është se Berisha u shprej sigur se është ai kandidat i opozitës për kryeministër, edhepse bëri një ftesë në fakt me derën mbyllur për ata që do të guxonin të kandidonin për ballë ti. Në dritën e këtyre zhvillimeve pra, duhet pyes, sa gjasa ka që të ketë garë në Partinë Demokratike për kandidat për kryeministër? Po nuk ka gjasë për garë, sepse në këtë mënyrë si që është dërtuar narrativa politike, rëfimi politik i Partisë Demokratike, aksioni politik i Partisë Demokratike, nuk ka asnjë shansë si Partia Demokratike të fitojë. Partia Demokratike do jetë në humbjen e vetë më të thellë, në mënyrën se si e ka strukturuar aksionin e saj politik.
si një mburoj politike për veprimet e Zotit Berisha. Dhe gjithçka, parimet, qoftë edhe ato që u than dikur, kishte shumë njerëz që besonin që Zoti Berisha nuk do kandidoj për kryetar, thjesht do largoj Udhëzim Bashë. U zhgënyen, u joshën me këtë. Shumë njerëz shkuan se mbase do hapet loja, do jem unë tjetri tjetri. E njëta gjë po ndodhte edhe për kryeministën. Disa që lëshonte goja lëmë në parlament mbas Bashës dhe pasaj gjua për jashtë ngjitur me Berishën me idenë që mbase do bëhemi ne kandidatët për kryeministër. Për fituar kapital politik, se e din që nuk fitojnë zgjedhjet dhe e din që nuk bëhen kryeministra, edhe ata u zhgënyen, sot morën përgjigjen dhe sot çdo kush e ka përgjigjen. Aksioni politik i Zotit Berisha është vetëm përdorimi dhe kontrollimi i opozitës për interesat e tij personale, politike, familjare, politike, por jo të shkëputura nga vetja, jo të shkëputura nga familja e tij politike, familja e tij biologjike dhe politike. Është shumë larg shpresa e gjithkujt që ka menduar që pranë Zotit Berisha do të mund të bëj politik, do të mund të bëjnë karrierë, po. Ata që kanë gjuhën e largur dhe lëpinë mirë do bëjnë karrierë. Ata që mendojnë se kanë një ide politike, kanë një int qytetar në veten e tyre, ata që mendojnë që duhet të ndahemi nga një trashëgimi zullumqare e vetes tonë, ata nuk kanë vend atje, as për karrierë, as për të bërë politik, as për të ushprerur. Faleminderit zoti Kadili për këtë lidhje të drejtë për drejtë, ne do të ecim më tej. Kryeministri Rama ka mbledhur sot, ka thirrur sot në një takim disa nga krerët e partisë, është fjala për figurat kryesore të majorancës në parlament. Në takimin e zhvilluar në selinë e qeverisë, kanë marrë pjesë edhe disa prej ministrave dhe mësohet se në fokus të bisedës ka qenë koordinimi i punës mes qeverisë dhe parlamentit. Ndërsa pas nesër kryeministri do të mbledh deputetët për të diskutuar sfidat e këtij viti elektoral me fokus të veçantë komunikimin dhe luftën kundër korrupsionit, për të cilin është ngritur edhe një komision i posaçëm në parlament. Nga ana tjetër mësohet se të gjithë drejtuesit politik të Partisë Socialiste kanë marrë porosi që të shkojnë në zonat e tyre për të nisur punën për zgjedhjet. Gjatë një vizite zyrtare në Tiranë, ministri i jashtëm i Hungarisë e ka kritikuar Bashkimin Evropian që po punon integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në takimin me homologun e Shqipërisë, Igli Asani, ai nënvizoi se Shqipëria e meriton të nisë me një procesin e antarësimit. Hungaria ka mbështetur në mënyrë të vazhdueshme antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe ky për ministrin e punëve të jashtme Igli Hasani duhet të jetë një shembull për të marrë edhe nga vendet e tjera anëtare të Unionit. Fakti që presidenca aktuale hungareze e Bashkimit Evropian e ka bërë integrimin e Ballkanit Perëndimor një nga prioritetet e saj thelbësore, është treguesi më i qartë i këtij angazhimi. Do të dëshironim që këtë vizion strategjik lidhur me rajonin dhe peshën gjeopolitike që është krijuar në kushtet komplekse që po kalon kontinenti ynë, ta bënin të tyre edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian. Për ministrin e jashtëm hungarez, Shqipëria është gati për të bërë pjesë e BE-s, duke shtuar se Unioni po dëmtohet nga zvarritja e procesit. Mendojmë se Shqipëria meriton plotësisht të filloj procesin antarësimit. Për këtë arsye, Hungaria si vjet do të organizoj në Bruxelles 2 mbledhje të nivelit të lartë mes Shqipërisë dhe vendeve antare të Bashkimit Evropian, ku do të diskutohet për kapitujt dhe hapat që do të kryen dhe cilat do të jenë qëllimet që duhet të arrijen përmes këtyre kapitujve. Gjatë një takimi që zhvilloi këtë të mërkurë në Tiranë me homologun e tij hungarez, ministri Hasani nënvizoi edhe nevojën për dialog mes vendeve të rajonit në funksion të paqes. Në fokusin tonë, natyrshëm zonë vend edhe situatat e fundit në Ballkanin Perëndimor dhe zhvillimet në rajon, dialogu, bashkëpunimi ekonomik, bashkëpunimi tregtar, simor e kulturor, ndikojnë pasin e një rajoni në paqe dhe të orientuar nga mirëkuptimet dhe begatia për qytetarët e vendeve tona. Dy vendet u angazhuan të intensifikojnë më tej bashkëpunimin në politikë, në ekonomi, në organizatat ndërkombëtare dhe për integrimin evropian. Një
Një konflikt mes disa kushërinjve ka përfunduar me armëzjarri, por pasoi ka mbetur i plagosur në këmbë shtetësi Ervin Nela, i riu dyshohet se u qellua me një plumb në këmbë nga i afërmi i tij Mario Nela, i cili u shpall në kërkim nga policia. I plagosuri u dërgua në spital ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë blut shoqëruan dy persona të tjerë, të cilët dyshohet se ishin së bashku me autorin. Në momentin e ngjarjes dyshohet se konflikti mes kushërinjve nisi për prishje të pazareve të drogës. Tre persona të tjerë janë arrestuar nga policia pas vrasjes së dy vëllezërve një ditë më parë në Roskovec. Në pranga janë vënë dy djem të autorit si dhe një familjar i tyre. Pas vedorëzimit të autorit të krimit të rënd në Roskovec një ditë më parë, policia ka arrestuar edhe dy djemtë e tij, Erviz dhe Emma Mauricio Kuka, 21 dhe 18 vjeç, si dhe të afërmin e tyre Tomor Zyka, që ka përkrahur autorin e vrasjes së dy vëllezërve, Lavdimir dhe Gramoz Kurtaj. Policia ka proceduar penalisht edhe babain e autorit për armbajtje pa leje. Krimi i tronditës erdhi pas një debati për motive të dobta mes punëtorit të Pularis në pronësi të Altin Kukës dhe djemve të dy viktimave, Lavdimir dhe Gramoz Kurtaj. Pas ishte konfliktuar me djemtë e viktimave të moshës 21 dhe 25 vjeç, punëtori duket se ka kërkuar ndërhyrjen e djalit të pronarit. Ata kanë shkëmbyer fyerje mes njëri tjetrit dhe më pas djemt kanë përplasur edhe makinat me njëri tjetrin. Kur mësoj për konfliktin nga djaliti, autori i ngjarjes Altin Kuka mori një automatik që e mbante në shtëpi dhe shkoi menjëherë në lokalin e vogël në pronësi të dy vëllezërve. Ata ishin ulur në një tavolin ku u përballën me autorin armatosur që në debate sipër i qelloi me breshëri, duke i lënë të vdekur në vend. Policia ndërkohë ka sekuestruar një automatik, një pistolet, një armë gjahu, 4 krehra, municion luftarak, si dhe 5 automjete dhe një motociklet në cilësinë e provës materiale. Në shkollën Vaçezela në Tiranë ka qenë sot për vizitë kryeministri Rama, një prej 200 institucioneve arsimore që këtë vit janë pajisur me laboratorët smart. Në kuadër të kësaj nisje janë instaluar 216 laboratorë të rinj duke zgjeruar programin e kodimit që tashmë përfshin 35.000 nxënës të arsimit fillor. Në dy vitet e ardhshme sipas programit të kodimit pritet që në shkolla të instalohen edhe 654 laboratorë të tjerë smart me qëllim që të nxitet mësimi interaktiv dhe të forcohen aftësi teknologjike të nxënësve. Qëndrojmë të arsimi, një tjetër institucion i ri, një shkollë, është rindërtuar dhe i është shtuar kryeqytetit. Kryetari i bashkisë vizitoi shkollën Elon Veliaj, ishte shkolla Gjezmi Deli, ku premtoi se investimet në arsim do të shtohen. Me nisjen e vitit të ri shkollor, një tjetër shkollë e rindërtuar me kushte moderne që lidhyrt për 350 nxënësit e saj. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, i shoqëruar nga deputetja Klotilda Ferhati, inspektuan nga afër shkollën e re dhe uruan nxënësit. Sa herë që fillon një punë e madhe bashkisë në qytet, plasa jo histeria. Ktu do bëjnë pallat, thoshin. Ne në fakt e pranojmë atë akuzë. Kemi bërë vërtet një pallat. Pallat për nxënësit. Me kondicioner, shkolla unë s'kisha pa në jerë në Amerikë, jo në Shqipëri. Me rrufe pritës, me ndryqim LED, me ashensor, edhe me qip për gjithë ata që kanë një aftësi ndryshe dhe kanë nevoj për pak ndim, me mësuset speciale, me parashkollorin, me gjitha kushtet e terenet sportive. Atëherë kishim një shkollë në emergjencë, pa shkallë emergjence. Sot kemi shkallë emergjence dhe kemi një shkollë të nivelit europian të standardit të jashtëzakonshëm. Kreu i bashkisë shtoi se ka shumë shkolla nuk janë ndërtuar ndonjëherë në Tiranë. Pavarësia vërtet vjen kur ne kemi pavarësi nga ignorancë, nga padia. Këtë pavarësi na jep vetëm shkolla. Vetëm shkolla dhe një shkollë e mirë si Gjezmi Deli, jam i sigurt që do na hapi pavarësi nga padia, pavarësi nga varfëria, shumë komunitete kur kanë një fëmijë që del mirë dhe që ecën përpara e nxjerr gjithë familjen e vet nga varfëria dhe sikletet ekonomike. Kështu që në këtë sens me zi pres që 300 ca nxënësit tut janë 300 ca histori suksesi, edhe ne themi jemi krenar që ju bëm një super shkollë çunave dhe gocave. Velia i tha se fokusi i punës së bashkisë është tek e ardhmja që janë fëmijët. Është shumë e rëndësishme që ke lagjer i linë. Ndërsa vendimi për mbylljen e një shkolle ka bërë që 120 nxënës në një fshat të Durrësit të dalin në protestë. Ata kanë kundërshtuar transferimin në një fshat tjetër dhe thonë se nuk do të zhvillojnë mësimin deri në zgjidhjen e problemit.
Prindër dhe nxënës të shkollës nëntëvjeçare në Bisht Kamës të Durrësit kanë protestuar para zyrës vendore të arsimit për mbylljen e shkollës. Prindrit janë njoftuar në fillim të këtij viti shkollor se shkolla e tyre do mbyllet dhe nxënësi duhet të transferohen në një fshat tjetër në qerret. Ata pretendojnë se shkolla është larg dhe transporti që ofron zyra vendore e arsimit nuk është i përshtatshëm për fëmijët. Unë e kam fëmijën në klasë 3. Po? Nuk kam mundësi me të në qerret. Nuk kam mundësi. Fëmija shkolla kanë aty, shumë mirë, mësus të kanë, shumë mirë aty. Arsyen që ne i kanë mëllë shkollen. Do të riparohet shkolla. Po pëse se riparohen 3 muaj verë këta shkollen, po të shpe riparohen. Nuk prandem për arsye se para se mu mbil viti shkollori para, nga ka kërku drejtori dhe nga ka pëmledhje, prindrish. Shkolla do të mbilet e do të shkojmë në qerret. Na nuk e kemi aprovuar. Edhe na ka thonë me hudh firmat sigurisht atë do. I kemi hudh firmat, kemi bë prap mbledhje tjetër. Edhe nuk e kemi pranuar gjë, kurse par dje kanë ardhur mësuesat drejtori ato, edhe na thonë me shkuar me hip në autobus me shkuar në qerret. Mënyra se si është vepruar në këtë rast ka qenë mjaft abuzive, se paktën ky problem ka një vit që ka filluar të trajtohet, po në një mënyrë shumë të mbyllur. Ne kanë thënë sa shkesa, a jeni dakord apo s'jeni dakord? Ne kemi firmosur të gjithë, gjithë prindrit ka pak në 6 muaj që kemi lëshu gjithë firmat që nuk jemi dakord për zhvendosjen kësaj shkolle, se për mbylljen nuk diskutohet fare. Një përfaqësi e prindërve janë pritur nga drejtoresha e arsimit e cila u ka thënë banorëve se shkolla do të rikonstruktohet, prandaj kërkohet zhvendosja e nxënësve. Që nga dita e hënë, 120 nxënësit e fshatit Bishkamës nuk kanë bërë mësim dhe janë në pritje të një vendimi se çfarë do të bëhet me ta. E mbyllim këtu edicionin kryesor të lajmeve për sot, e mërkurë 11 shtator. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.